Zoti Çollaku, si i keni parë ju këto zhvillimet e fundit, duket se nga gjykata e apelit topi, nëse mund ta quajmë kështu në mënyrë figurative, kaloi te KQZ-ja, KQZ ka asnjë luftë që po zhvillohet pambarimisht edhe aty deri në paralajmërime për ta çuar në kolegj zgjedhor. Ndoshta lypet edhe një vendim tjetër që antarët e kësaj partie të mos jetojnë në Shqipëri, të ndeshkohen. Është hera e parë në vendin tonë që ne kemi një parti gjyqësore politike. E prodhuar jo aty ku partitë lindin, formohen dhe votohen zakonisht. Nuk di nëse antarët e një partie politike duhet të detyrohen nga gjykata në favor të kujt do të jenë mbështetës, votues, militues. Dhe kjo në gjykimin tim është ende një trysti, një presion, njëkohësisht edhe një përfshirje e majorancës dhe kryeministrit tek opozita. Përpjekja e tij e pandërprerë prej shumë kohësh për ta mbajtur opozitën në këtë krizë të brendshme, që vetë të shkojë sërish si në zgjedhjet e 2019-s, po bëhet gjithmonë e pranishme për këtu. Këtu ka çuditëra ligjore janë të pafundme për sa kohë institucione të përkohshme siç janë KAS, Komisioni Shtetëror, Kolegji Mbanvon, të cilët administrojnë procese elektorale, ndërhyjnë në jetën dhe fatet politike të vendit. Ata vendosin se kush duhet të jetë parti. Një vendim i cili edhe do shqyrtohet në gjykatën e shkallës parë, edhe është lënë mundësi për shkuar në rekurs në gjykatën e lartë. Përkohësia e një logo dhe një vule nuk të bën parti politike. Mua si antar i kësaj jo si mbështetës dhe votues, nuk jam antar, por sigurisht votues dhe mbështetës vi nga shtresa për ndjekur jam demokratë, shumica e tyre që janë në Shuman. Nuk më detyron një vendim gjykatës se ku të shkoj dhe të votoj. Ne kemi 45.000 antarë të cilët kanë votuar 3 herë. Çfarë do të ndodhi me këta? A janë këta partia politike? Nuk duhet, unë do të thoja që të 52 deputetë e Partisë Demokratike, fakti që e quan çështjen për ta zgjidhur në gjykatë, e quan për të ndarë, jo për të bashkuar. Këtu më te hyn pastaj interesat e një pjese jo të pakët, të cilët sot quhen leadership. Është hera e parë që një parti politike, e quajtur e djathtë, shkon në zgjedhje me një kryetar të deleguar, të komanduar, të autorizuar për të pavotuar. Por që në fakt e njohin edhe institucionet, zoti. Për të pavotuar. Le ta njohin institucionet. Unë flas për zhvillimet politike. Nuk ka asnjë votë, asnjë demokrati, as atyre që shkojnë në mbrata. As atyre që mbështesin. Nuk e i votuar, zotëri. Si do shkosh kërkosh votën e të tjerëve të pavotuar vetët së pari? Pra, kjo është një ngërsh i brendshëm politik që duhet zgjidhur. Do jetë këto zgjedhje, zgjedhjet e 14 maj tregues force për secilin grupim për t'i dhënë rrugë ndoshta njëre për gjithmonë. Maturi dhe mençuri politike opozitare do të ishte që përballë të ishte Edi Rama e fortë. E vetme, edhe me një kandidat. Sepse kjo është një fatkeqësi që po boshatis Shqipërinë. Nëse ata duan që të boshatisin dhe të mbushin llogari bankare, kjo nuk është më çështje politike, është çështje personale.